Olta Xhaçka e ka mundur ambasadoren Yuri Kim apo ka rënë vetë në kurth? Është parë vetëm dy herë këtë kohë, kur I vuri barrikada Amerikës dhe tani që është angazhuar të heqë ato të serbëve në veri të Kosovës. Për pasuritë e burrit të saj është debatuar me zhurmë, kurse vetë ministra thuhet se po kujdeset për faunën shtazore të Ballkanit. Olta Xhaçka nuk dihet ç'është, ka pasuri, lidhje me mafjen, por edhe I shërben me zell florës dhe faunës. Jo vetëm Xhaçka që nuk shikon mirë nga syt, pas klanet mafioze nuk din ç'bëhet pas dyerve të spakut. Hapësirat I kanë nga tepsia bablogut tek hunda e Saliut. Prandaj sot pyesim, more zotri anti-amerikan. A dini gjë, Olta Xhaçka e mundi ambasadoren Yuri Kim apo ra në kurth?